Sabit Brojka mbahet mend për atë kasapaqe që bëri. Sa aq dinin, no, ignorant ishim atë. Jo, Sabit, më hiku. Çka ka pasur? Albert, më fal, se ngatrua Sabit Brojka me Albert Brojka. Më çon si ka një. Ideja është, Edi Rama mbahet mend për Lanën dhe për pallatin me Shigjeta. Lul Basha s'mbahet mend për asgjë. Për Tramën mbahet. Pra, edhe Lul Basha mbahet mend për asgjë që s'mbahet mend për asgjë. Kë për çfarë mbahet mend, valla? Ti s'ke as gjë. Po kërkon të tretin, valla. Lul Basha me i tek të shtun, i bëri gjithë njerëzit të mbanin mend, ishte magjistar. Mashtroj që do një papa pikë. Vet liçeni u rivitalizua komplet. Ku u rivitalizua komplet? Ky për çfarë mbahet mend? U rivitalizua. Ky mbahet mend për dy gjëra. Ke shumë të drejtë, po për liçenin që ndërtoi mbrenë liçen. Po, edhe vetëm një person po, që bën park betoni mbrenë liçen. I koma bën edhe vajtën gjithë ata. E dyta, ky është nona e betonit. Jam dakord. Ka filluar, më fal, prekë liçenit. Është çështje. Kaq.